Pikërisht. Emi. Tash i mbaj me mua vlerat e tua më që thu. Vlerë, ti mu? Po, unë të kam thanë më. Ti ke me nejtë të dersa të më më rejtë shpi. Merrem me një njeri si ti, ti je llumi i shoqërisë sonë. Kjo ky je ti, je një racist i poshtër. Faleminderit që më shan. Je një njeri që je pro luftës, je një homofob. I ke të gjitha të këqijat që ne si gjeneratë po mundohemi t'i ndryshojmë. Filloi homofob kjo. Ne si gjeneratë po mundohemi t'i ndryshojmë. Akuza rëndë homofob. Filloi Selin para 3 javë, filloi kjo tani. Okej, vazhdo. Jo, mos më krahaso as me Selinin. Selini është vetja e vet. Po ti motra ka thënë Selinin se ka bërë vlerat e veta këtu dhe unë jam për vlerat e mia këtu. Okej. Homofob. Pikërisht, homofob je. Si me I tmerrshëm, homofob i tmerrshëm. Që ju ke përmendur seksualitetin. Po shpërthim. A të quajt homofob o vlla. Kaq. Ka po jo. Jo, pse s'ma që drejt. Tani, të deri nga na mirë çik me ju e. Bëni ndonjë plan tjetër bashkë. Mos u merr me Ka po. Çu ti homofob më. Ka po. Nikol. Ka po. Ka ba Selin. Aman mos. Ka po. Ama dëgjoj Jo, pa, ajo është një I shik, shik edhe, jo eri këtë tjetra, shik eri këtë. Një Selin e nyt, ti je një Selin e nyt. Lutem. Një Selin e pisët. Por o ger. Pusho! Ja, nuk dëgjoj. Ç'u thua ti? Është vajzë e Pusho për të më. Kesh, turp. Nuk dëgjoj thotë. Nikol është gocë Nuk ta e mos ta pranoj lyma. trupin fare. Turp. Nga ti. Ti. Unë e di se ç'a je. Ti je rrugaçe. Nën tokë, fare, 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 Ti fare, je një fare, gocë që s'më ka rrugaçe. marrësh mua. Pik. Je shumë Po na e lej rrugaçe. që këta këtë bukur vlla. Ta kam thënë mbrëmë dhe ta them me gjithë shpirt. Ti je një rrugaçe që do me hap situata kot, do me dhënë epitete pa Sepse lidhje. je i tillë. Po të do gjimbaje. Po të do gjimbaje. Mua si ti, unë e di që vi nga një familje e shkëlqyer. Se mund ke qenë rrugaç. Çdo lloj gjëje që unë Edhe të unë vajza që jam njëkohësisht. këtu. Babait tim, Leni ti nuk i familjen. vjen te gishti Ja, i filloj vogël prapë. dhe Kush e thoj futi? gishtit vogël të Kush e këmbës futi? nuk i vjen ti. Po More qa vesh. kam unë lidhje me Atëherë mua babait?